duke kaluar pa humbur kohë tek lajmet dhe informacionet në fakt të ndodhur gjatë së fundjavës që na vijnë nga showbizi, ku ka pasur një sër zhvillimesh. Do t'i komentoj në këto momente me gazetaren Jeta Kasemi, e cila të cilën do ta kemi për pak çaste, ndërsa bëjmë një rezume të gjithçkaje. Ka ndodhur, do ta nisja pa diskutim me fejesën e Jennifer Lopezit me Ben Affleck, teksa janë fejuar për herë të dytë, por për më tepër detaje do të kemi Jeta Kasemin. Përshëndes Jeta, faleminderit që jeni pjesë e programit. Përshëndetje, është kënaqësia ime. Nëse do ndalemi në këto minuta të fundit, jemi me shumë nxitim. Jennifer Lopez fejohet për herë të dytë. Si u diskutua kjo ngjarje, jo vetëm në Hollywood, por nga ana tjetër edhe në rrjetet sociale? Pati një lloj impakti? Patjetër që po, bëhet fjalë për një ribashkim pas 18 vitesh. Dhe jo thjesht një ribashkim, pasi në fillim u mendua se ndoshta ishin dy persona të cilët po kalonin kohë me njëri tjetrin për shkak edhe të lidhjeve të tyre që kishin marrë fund, por duket se ata janë fejuar tashmë. Jennifer Lopez e ka për të ditur këtë gjë nëpërmjet një publikimi në portalin e saj, në websajtin e saj, për të gjithë fansat. Duket pra se po bën edhe pak marketing, ndoshta po fiton edhe disa para me këtë lëvizje. Dhe ka të nevojshme thua? Unë mendoj se nuk e ka të nevojshme, por ajo po bën një lëvizje shumë të saktë, sepse nëse më parë ajo të gjitha marrëdhëniet e saj kishte për publike, më tepër se sa ka përfituar nga to, ka humbur dhe ka është ndier keq, ka marrë komente tepër negative, se kemi të bëjmë me një person, Jennifer Lopez, i cili ka vuajtur shumë në aspektin sentimental. Dhe ka pasur disa histori të cilat kanë përfunduar dhe kanë qenë kryefjalë në çdo media ndërkombëtare. Dhe në një farë mënyrë duke se tashmë me Ben Affleck, ajo nuk i tregon detajet, por ama fejesën e bëri publike në websajtin e saj. Për të gjithë fansat të cilët paguajnë që ta marrin vesh të gjë. Dhe në mënyrën më të bukur të mundshme në fakt. Po, dhe me një unaz shumë të bukur, me një unaz ngjyrë jeshile, dhe ajo tregoi se kjo është ngjyra e saj e preferuar dhe ngjyra e fatit. Kujtojmë edhe fustanin Versace që e ka bërë një boom. Jennifer Lopez me të. E thjesht me pak fjalë, po nga ana tjetër, a ka dalë çmimi unazës ende në përmedia? Qarkullon shifra asaj unaze me Smerald? Unë nuk jam në DNI, kam përshtypjen se persona që janë ekspertë. Do të dalin në ditët në vim pa diskutim. Dhe do kthehet në lajmin e rjetit. Patjetër, presim që Jennifer Lopez të japë dhe deklaratën e saj publike, ndonë sa ajo e ka thënë këtë në website, ajo nuk ka folur ende në rrjetet sociale të cilat janë publike për të gjithë fansat e saj, jo vetëm për ata që paguajnë për të marrë vesh këto të dhënë këto mesazhe. Nga ana tjetër, Will Smith, disa gëzohen, disa hidhërohen. Will Smith është përjashtuar nga pjesëmarrja në 10 Oscarët e arshëm pasi goditi komedianin Chris Rock. Ishte diçka e pritshme kjo, një vendim i pritshëm që do të merrte nga Oscars? Pritej për arsye se opinioni publik ka zier shumë për javësh, pikërisht për këtë çështje. Dhe normalisht që Oscars, Akademia e Madhe nuk do qëndronte pa marrë një mas. Një mas që për mendimin tim një dekadë është e tepërt. Megjithatë duhet të themi që Will Smith, ai thjesht nuk do të jetë prezent në këtë ceremoni, por ai do të ketë të drejtën që të nominohet apo të fitojë një çmim Oscar në të gjitha këto 10 vitet. Ajo diçka tjetër që ai nuk do të jetë i mundur të bëjë në çdo vit të ndarjes së çmimeve. Personi që fiton Best Actor, aktori më i mirë, në një vit më parë jep çmimin e aktores më të mirë vitin tjetër dhe Will Smith nuk do ta ketë këtë të drejtë. Pra ai nuk do të jetë pjesë për të dhënë një çmim kundrejt një kolegës së tij. Megjithatë, nga ana tjetër u diskutua edhe fakti se mund të ishte një skenim për cilë vëmendjen në eventin e madh të ndarjes së çmimeve. A konfirmoj tani më ky vendim i akademisë që nuk bëhe fjalë për një publicitet, le themi, me fatin e Will Smith në këtë rast? Po, edhe nëse do ishte një skenuar, që kam përshtypjen se ne nuk do ta marrim vesh kurr, ata ishin të detyruar, akademia ishin të detyruar që të merrnin një vendim pasi rrjeti zgjeu, njerëzit ishin të agravuar, të indignuar për këtë sjellje që unë konsiderua jo thjesht e tepërt, por dhunë fizike në një nga shfaqjet më të mëdha botërore.
Megjithatë, un kam parë së fundmi një video nga një tjetër kënd i shfaqjes. Ishte një video që tregonte reagimin e Jada Pinkett Smith, që është bashkëshortja e Will Smithit, ajo për të cilën dhe u krye ngjarje, domethënë veprimi u krye për shkak se ajo u ofendua. Dhe në atë video që un kam parë, dukej se Jada në fillim ishte duke qeshur. Pastaj kur Will filloi që të reagonte duke përtitur që mos e përmend emrin e bashkëshortes time, ajo ndryshoi totalisht reagim dhe duke sikur po mbante në një farë mënyrë krahun e Willit pa e ditur se çfarë po ndodhte eksaktësisht. E qartë. Pra, është një duhet të futesh në psikologjinë e aktorit Will Smith për ta kuptuar se çfarë ka ndodhur realisht. Normalisht nuk kishte një disa thonë që ishin hatërmbetje të një pasnjëshme me Chris. Po, për shkak edhe të komenteve që ai ka bërë më parë për Jaden, pasi duhet të thënë që një a dy vite më parë Jada Pinkett Smith e ka bojkotuar Oscars pikërisht për arsye se ata nuk nominonin apo nuk ndanin shumë çmime për personat me ngjyrë apo për raca të ndryshme, le të themi. Dhe për këtë arsye Chris Rock ka bërë një batutë më parë për të. Por nga ana tjetër, kjo nuk e justifikon veprimin e Will Smith asë që diskutohet që jo. Opinioni publik është tepër i ndarë. Kemi personat të cilët thonë që ai do të mbronë të bashkëshortën e ti, dhe ka bërë veprimin e durë. Kemi personat të tjerë që thonë që njëri u duhet të ruaj gjakëtotësinë dhe nuk duhet të reagoj, jo vetëm në shfaqje të tilla ndërkombëtare, jo vetëm në televizion, por edhe në jetën e përditshme. Dhe unë jam me këtë qëndrim, që nuk ka rëndësi se ku je dhe se ku ndodhesh, thjesht duhet të ruash qetësinë dhe të sillesh siç duash. Dhe në këtë pikë nuk ja urojmë askujt që të gjendet në atë situatë që në fakt u gjet Will Smith. Duhet duar trokitur për reagimin e tij. Nga ana tjetër, duket se përkraja mbështetja ndaj situatës në Ukrainë është gjithnjë e më e madhe, jo vetëm nga aktorët hollywoodian ku kanë kontribuar me fushata humanitare, me para pse jo. Grupi legjendar i rockut rikthehet pas 28 vitesh mungesë nga kënga e fundit, bëhet fjalë për Pink Floyd, që ka publikuar një këngë të re në mbështetje të Ukrainës, ku dhe parat e kësaj të fundit do t'i shkojnë këtij shteti për t'u ringritur dhe nga situata e luftës në cilën po kalon. Hey hey, ringrihuni, është kënga e re. Lufta në Ukrainë duket se ka pasur goxha ndikim tek artistët, aktorët. Si e komentoni këtë? Sa ndikim do të ketë kjo këngë? Jam shumë e lumtur që Pink Floyd e pati rikthimin me një këngë të tillë. Është kam përshtypjen se në një situatë lufte dhe kur ti informohesh edhe dëgjon për se çfarë po ndodh në Ukrainë momentalisht, të gjithë personat ata që ndjejnë empatin kanë dëshirë që të reagojnë dhe të bëjnë diçka. Dhe Pink Floyd bëri gjën e duhur në momentin e duhur. Edhe për më tepër që pikërisht vokali i këngëtari, ai që vërtet e këndon këngën, një këngë e vjetër ukrainase, është vokalisti i një grupi rocku ukrainas, të cilit nuk doja them emrin se nuk di ta shqiptoj shumë sakt, por bëj fjalë për grupin Boombox. Dhe personi në fjalë, vokalisti i këtij grupi, kishte postuar këngën në rrjetet e tij sociale. Ai ishte në koncert në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pak para se lufta të niste, dhe në momentin që ka marrë vesh që lufta filloi, ai ka lënë koncertin, turin e tij në Amerikë dhe është nisur drejt në Ukrainë, ku është veshur, është armatosur dhe ka dalë si civil me forcat e armatosura për të luftuar për të mbrojtur vendin e tij. Dhe teksa ishte i veshur me atë veshje, ai bëri një video, të cilën e postoi më pas në rrjetet sociale, duke kënduar një këngë tepër patriotike ukrainase. Pink Floyd e pa këtë video, e morën bazën e vokalistit dhe ju bashkuan me instrumentalin e tyre dhe kanë bërë këtë këngë madhështore e cila është momentalisht numër 1 në playlistat në 29 vende të ndryshme të botës. Është vërtet një moment shumë i bukur, shumë emocionues, kam përshtypjen se edhe për persona të cilët janë fans të Pink Floyd, të bandës rock, le të themi rock alternativ, është shumë emocionuese. Unë i kam shumë qejf Pink Floyd edhe kur më doli notification-i, ishte moment shumë i bukur. Me qita të nga në tjetër, gjatë fundjavës ka pasur një martesë madhështore, djali i Victoria Beckham. 3.5 milion dolar ka kushtuar në total, si pas medjave ndërkombëtare referuar a këtu, një dasëm që do të kishin ëndër të gjithë vajzat, por edhe djemët. Qëfar komentesh ka pasur mbi këtë, se ka bërë gjirën e rjetit, si pas për shtypjes time? Një ka pasur
dhe për foto ama, kanë qenë paparacit të cilët kanë nxjerrë disa momente të kapura nga larg. Ka ruajtur një lloj privatësie, por duhet të themi që kjo privatësi është ruajtur edhe për shkak të personave që kanë qenë të ftuar në këtë dasëm. Bëhet fjalë për Harry dhe Meghan Markle, pra Princin Harry dhe Meghan Markle, dhe individ të ndryshëm, nuk e di nëse do ta quaja dasmën e vitit, por kam përshtypjen se është në varësi të fansave. Për mendimin tim, ajo që ka bërë më tepër buj, vetëm pak ditë më parë si një dasëm e supozuar, ka qenë martesa e Kourtney Kardashian me Travis Barker, të cilët u komentuan se u martuan në Las Vegas pas ndarjes së çmimeve të Grammy-t, por në të vërtetë nuk patën mundësi që të celebroheshin ligjërisht, ata është bën atë procesin aty në Las Vegas, siç e kemi parë edhe në filma, në ato kishat e ndërtuara me Elvis Presley që i bashkon çiftin. Megjithatë, ajo që u pa në rjet, besoj se bie dakord me mua Jeta, është se për djalin e David dhe Victoria Beckham u tha zërat skeptik ndaj martesës ishin të shumtë, pasi artikulonin dhe faktin se vajza që ka marrë për nuse David dhe Victoria Beckham ishte vetëm 20 vjeç e pa punë dhe backgroundi i saj vjej shpeshherë në diskutim dhe në pikpyetje. Megjithatë, koha do na i tregoj nëse do të jetë një martesë që ja vlejton 3.5 milion dollar apo jo. Tani, të jemi realiste, kur bëhet fjalë për dasma Hollywoodi, to shifra sigur humbasin në ajër dhe nuk i kushton shumë vëmendje. Por e vërteta është që unë kam parë, i kam parë shpesh në intervista, tani nuk mund të flasi, kur unë i kam miqë dhe i njohë mirë, por i kam parë shpesh në intervista, sepse më duken tepër të këndshëm. Edhe ndonë se janë tepër të rinjë, janë vërtet të rinjë në moshë, dhe edhe David, djali David është shumë i ri, ata duken tepër të dashuruar. Dhe le ta mbyllim me pozitivitet këtë të hënë, faleminderit Jeta Kasemi që ishit në Breaking.